mixed prismas. Sot është mbledhur kuvend kombëtari i gjuhës. Dhe sigurisht është një nga veprimet më të mira të mundshme të bëra për gjuhën. Ajo që unë mund të them është që brezi im, ata që janë më të mëdhej se sa unë, ata që nuk janë fare, nuk jetojnë, kanë bërë një nga ato veprimet fantastike të krijimit të gjuhës letrare, pa pastaj sigurisht duhet të thënë gjuhës standarde. Për mua tashmë nuk ekziston më shpreha letrare, në fakt shpreha standarde, e gjuhë që duhet të evoluoj. Normalisht sot po veprojmë keq pak në respekt të saj. Ne duhet ta mbledhim mendjen dhe të kuptojmë që gjuha amtare jona është ADN-ja jonë. Përveç atë dheut, tokës sonë, ajo është edhe më rëndësishme. Bile shpeshherë është treguar më rëndësishme se sa vetë trullin. Trullin na kanë marrë, por gjuhën nuk na kanë marrë dot. Gjuhën tonë nuk na kanë marrë dot, nuk na kanë vjedhur dot, asë nuk na kanë shtërmruar dot, deri në atë që është paktim. Ne nuk duhet lejojmë tashi që deformimi i saj, keq interpretimi i saj dhe përçarjet, duke dashur të bëjnë një gjuhë, të zhvillohen deri në atë pikë sa pasaj t'i bëjnë keq gjuhës tonë, amtare, gjuhës kombëtare tonë. Sigurisht që duhet vlerësuar çdo përpjekje e madhe, e para 1908-s, edhe përpara monastirit e kemi fjalën, edhe ato përpjekje të mëdha të shkollës edhe gjuhës kombëtare që janë bërë edhe me krijimin e shtetit shqiptar dhe në monarki, edhe përpjekjet e mëdha të gjuhës masive, asaj që u përhap edhe në shkolla gjatë kohës së diktaturës, po njëkohësisht edhe Kongresi i Shtatit Dyshit, pavarësisht se në ato reflekse diktature sigurisht do kishte edhe diçka në atë kongres. Megjithatë nuk duhet mohuar kurrë në asnjë lloj mënyre përpjekja titanike, jashtëzakonshme, e pa realizueshme dhe sot e kësaj dite e atij kongresi. Sot ne duhet ruajmë gjuhën tonë amtare nga ndërhyrjet tona, nga vetja jona, kjo është e drejtë. Duhet, nuk kemi armiq të jashtëm përse i përket gjuhës kombëtare tona, kemi armikun e brendshëm, veten tonë. Deformimet që mund t'i bëjmë edhe përçarjet e bile nga krajina në krajinë edhe nga raporti që kemi nga shtetin shtet, kemi dy shtete shqiptare. Ajo gjuhë duhet standardizuar dhe sigurisht standardit duhet zbatuar. Për mua, mrekullia e standardit është pjesa Tiranë-Durrës, edhe normalisht aty është pulsi i zhvillimit shqiptar. Por nuk është vetëm kjo, është edhe studimi, e shkolla që duhet ta bëjë këtë punë. Ne bazohemi ke standardi jonë dhe ai duhet zhvilluar. Duhet zhvilluar në respekt edhe të Çabejt, i cili kishte dëshirën atëherë edhe të Paskajorës, ju kujtohet, të Gegnishtes, por ne nuk duhet ta përçajmë më gjuhën as në Gegnishtën e shkruar dhe pas studiuar dhe të folur, po jo të shkruar. As në kthimin retro kulturë dhe njëkohësisht as të mohimit atyre përçapjeve dhe arritjeve të jashtëzakonshme që kemi bërë me kalimin e këtyre spakut 120-130 viteve të fundit. Duhet të respektojmë gjithë mundin e gjuhëtarve, akademikve dhe njerëzve që morën për sipër dhe krijuan një standard të gjuhës shqipe. Ai duhet pasuruar, duhet u lumtuar, duhet bërë kuvend pas kuvendi dhe duhet sigurisht sjell në kohë. Sigurisht standardet nuk marrën kurs së rregulluari. Edhe në anglisht kjo punë, edhe në frëngjisht, jo më në shqip, që po e po, që duhet patjetër. Por ne duhet kemi respektin për gjuhën. Respekti që fillon në familje, që fillon në shkollë, që fillon në përkthime, në gazetari, ne duhet patjetër të detyrohemi të shkruajmë standardin tonë dhe këtë standard sigurisht që ta rrisim, ta pasurojmë, ta ekuilibrojmë midis veriut edhe jugut, midis gegëve dhe tosgëve. Patjetër duhet pasuruar edhe ai pasurohet edhe vetvetiu, po njëkohësisht edhe me studime. Duhet një respekt i veçantë për gjuhën. Është gjëja më e shtrenjtë që kemi. Është gjëja që na ndan nga të gjithë të tjerët në botë, po na bashkon të gjithëve si shqiptar. Ajo do të bëhet edhe gjuhë evropiane. Shqipja do të bëhet gjuhë evropiane, shumë shpejt do të jetë aty në atë altar. Dhe është një nga më të mirat, më të vjetrat e gjuhëve evropiane. Dhe ky është respekti i madh që tregon edhe bota në këtë drejtim. Kanë dashur që të na ndalojnë gjuhën, por nuk na kanë ndalur dot. Kanë dashur që të na konsiderojnë të huaj, na konsiderojnë ose grek, ose slav, ose turqa, ku diun se çfarë. Nuk kanë mundur. E dini pse? Sepse nuk kanë mundur që të asimilojnë gjuhën. Nuk e kanë bërë dot. E jo më tani. Tani kemi rrezik veten me marrëzit tona
të cilat sigurisht janë forca centripete, janë forca që duan të nxjerrin jashtë edhe të dëmtojnë edhe gjuhën. Bile ka lëvizje që gati-gati duket se kur është një gjuhë kosovare dhe një gjuhë shqiptare, këta janë marrëzirat jashtëzakonshme. Që kur thonë, nuk kemi kom shqiptar, po kemi kom kosovar. Këto duhen luftuar që në fillimet e tyre. Dhe njëkohësisht duhet pasur mendja që mos të kalojnë edhe kufit shtetëror, mos të mbështeten edhe nga klika shtetërore, cilat për arsye politike shkojnë deri në skaj të një armiqësie, jo vetëm gjuhësore, por armiqësie edhe kombëtare. Nuk duhet lejuar, sidomos në gjuhë nuk duhet lejuar kurrë në kurrë si gjë e tillë. Duhet ketë sa më tepër bashkime, sa më tepër standardizim. Vetëm standardizimi ruan gjuhën shqipe. Miqtë të Prizmës, kjo ishte për gjuhën dhe sigurisht kisha dëshirë që të lisja për të. Tjetra ishte kolektorët. Kanë nxjerrë Benet Beci një xhirim, një video të një kolektorit zën, tipikisht i zën, nga ndërtimet pa leje, i mbushur me inerte, i mbushur për treguar që ai nuk punon as pak. Dhe kështu janë gjysma e kolektorëve të Shkodrës. Sepse kështu ka qenë bashkia e Shkodrës. Si ato kolektorë të zënë, ka qenë dhe bashkia. Kështu ka punuar bashkia e Shkodrës. Me vite. Kështu kanë punuar. Se më tepër ka bërë politikë, se sa ka bërë punë. Ka për vetëm pën e parë. Dhe pastaj ka vazhduar politikë. Po punë jo. Kjo video e kolektorit tregon se si ka administruar bashkia e Shkodrës para vitit 2023. Dhe pastaj, po këto njerës që kanë lejuar ndërtimet, jo vetëm pa leje, po edhe absurde, duke i zënë të gjithë korektorët e Shkodrës, absolutisht të gjithë korektorët e Shkodrës, fillojnë dhe sulmojnë e mbyti Shkodrën Benet Beci dhe e mbyti Rilindja e mbyti. Kjo nuk është politikë, kështu kanë thënë. Dhe portale nga më të ndryshmet. Në të vërtet, ta nxjerrin shpirtin me zorë, sepse sigurisht, jo vetëm që kanë punuar, pra janë dhe lapazanë, soqëm. Janë njerës që mbajnë fjalime, duke filluar nga poshtë katit 8, po duke vazhduar edhe në për portale edhe trima Facebooku, se për trimri gjëra tjera nuk janë këta. Por ama aty dallohet shumë mirë se çfar bashkijet kemi pasur, edhe çfar duhet bërë për ta larguar edhe konceptualisht atë bashki. Sepse ajo vazhdon të ekzistoj në disa prej mendjeve që mund të jenë sot edhe në bashkinë e Shkodrës. Se nuk është ndryuar në një staf i madh, pak njerëz janë ndryuar. Që vazhdon po me të njëjtin mentalitet, po me të njëjtën formë, mënyrë, po dhe përmbajtje të administrimit të qytetit. Dhe administrimi i qytetit ka qenë kush, leje dhe pa leje mbi kolektor, që Shkodra sigurisht mos të rritë të kullonte me zor ose të përmbyte. Kjo ka qenë bashkia. Dhe sot e di çfarë bëjnë? Thotë keni bërë ju. E sigurisht është mënyra e tyre e vetme për të bërë dhe politikë. Politikë atëre, politikë sot. Punë asnjëherë. Asnjëherë dhe sigurisht edhe në qofë se që s'ka për të nëllë kur vinë në i herë pushtet, një gjë të vetme që nuk do të bëjnë, dhe për këte jam i sigurt, është puna. Gjëja e dytë që nuk do të bëjnë, edhe për këte prap jam i sigurt, është zbatimi i ligjit. Dakord, miqtë e mi? Vetëm videoja me kolektor të regon se çfarë bashkijet kemi pasur. Këtë bit, një nga lajmet kryesore të cilat bëjnë, krijojnë fibrilitet në media dhe njëkohësisht edhe portale të ndryshme, është ai sekuestër një dy vila të Kodra e Diellit për kryemallin edhe për nënën e saj. Për deputeten Monika Krymalli dhe për nërën e saj. Dhe sigurisht, dy vila të Kodra e Diellit, normalisht, kalojnë bi 300 euro, 400 euro, 500 euro, dhe më thënë, kemi të bëjmë me shifra plahtarshme. Mund t'jenë edhe 1 milion euro. Dhe thoni ju, edhe ti, besta që po diskuton këto punë të hajnisë e vjedhjes, nuk po diskutoj, po edhe korupcionit në politike, këtë është e dijet, nuk është e ka një diçkat madhe këtu. Po diskutoj një problem tjetër. Problemi tjetër që po diskutoj është gjithë organizmat e tjera, të cilat kanë të bëjnë me pasurit, dhe që kanë të bëjnë me deklarimin e pasurive, janë të dështuar dhe janë për burgë dhe ato. Ne kemi një institucion
që e kanë me shumë i këllet të për të për, që është deklerimi pasurire. Qa ka bërë këtë institucioni? Dhe ne kemi edhe një shemuj të thënë që shiko, kanë të vilë, kanë të vilë, kanë të vilë. Duhet pa tjetër të shiqit të vijë spaku, të vendosim e të vërtet sekuestron, që të gjithë njerëzit mos e dyshojnë ma, të kjo aje është, këshu është. Po mirë, pëse këshu funksionon në demokraci? Kështu është demokracia. Në të vërtet demokracia ka një parim tjetër, ka parimin e, jo vetëm shembullit, që siguri që atë e kanë gjitha regjimet, nuk ose e ka vetëm demokracia, ka dhe diktatura, të jep një shembull dhe të tjeta, ke frikë, më zemi. Hajde e afrojë, se të përnë dheshte. Kush ka dalim me diktaturat, regjimet, monarkit, të gjitha regjimet që nuk janë demokraci, qëhet thjesht pjesë e zbatimit lirisë pa me rregulla. Dhe zbatimi lirisë me rregulla është që ti, pa tjetër, nuk mund të pasurohesh, s'ke shansë të pasurohesh, pa djersën tënde. Sepse për ndryshe i ke hyrë pastaj në hak, jo vetëm shoqërisë, po i ke hyrë edhe në gardhë të tjerëve. Ju e futur, pa tjetër, në mënyrë brutale, fitimit në kurrizin e tjerëve. Dhe kjo është qartë, sepse të gjithë dinë të bëjnë një llogari. Sa e ke rrogën, kush janë pronat e tuja dhe kush është prona që ke bërë tashmë. Pasurimi jo. Vetëm këtu ndodh që nga e kanë edhe poezi, e kanë thënë edhe prej kohësh, nga me arna të kthehesh në vilë tre kaçe, po njëon një periudhë prej 20 vjetësh. Po një periudhë prej 3 vjetësh, bile mund të ishte një periudhë prej 3 muajsh. Dhe ky është problemi i madh. Nuk ka nevojë, 1 milion herë është përmend ky fakt, nuk është e nevojshme që shohësh hajnat e politikës edhe korrupsionin, i cili sigurisht ka emër të bukur, quhet korrupsion, por në fakt është hajni, është vjedhje. Grabitje me vjedhje, i thonë emër të bukur, i thonë korrupsion. Çfarë lidhje ka? Është vjedhje. Ke një përfitim që s'është joti, e ke marrë, mund të jetë i shtetit, po prapë është i shoqërisë, ose mund të jetë edhe individëve. Pra vjedhje, i cila dallohet edhe demonstrohet se shikoj. Në përgjithësi këto janë të korruptuarit, të cilët e deklamojnë, duan të shesin mend me të. Shesin mend edhe sigurisht pastaj nuk ndalen dot. Për pudor duhesh që të gjithë fëmijët mos të studionte në Angli, po jo i studion të gjithë në Angli. Kam para thot, kam marr rrogën, ky si president edhe unë si kam pasur edhe një pronë më së ne, dhe i bën to edhe harron që studimet atje kushtojnë miliona, miliona, miliona. Pastaj bën edhe po e njëta zonjë, merë edhe një zonjë tjetër gazetare, cila i kanë betur hatri sepse i kanë hequr rrogën ke Agon Channel, dhe është tash i kundra regjimit të Ramës. Keni parasysh se për kë flas, një gjatë gazetare shumë e mirë është edhe ajo. Meçor, e cila prezanton vilën e saj në lalës, kaq arrogant. Dhe në atë vilën e saj në lalës, dallohet edhe i shoqi, i cili thotë nuk di gjë. Praktikisht, mirë se të korruptuar vjedhës, por dhe arrogant, të çfarë dallimi kanë këto lloj njerëzish me ata gangsterët e rrugës. Thjesht këta janë transportuar nga rruga, nga vjedhësat, grabicat e rrugës, dhe janë quar në politikë. Dhe thonë, pastaj që politika është, po është prej e rrugës edhe ajo. Mi po në dalin më tepër përfaqësues të rrugës, jo të popullit, i gjithë popullit nuk është hajnë. Mund ketë karakteristikat më aja, po jo i gjithi. Përfaqësues të hajnisë. Ata kanë përfaqësuar një shtresën e tyre, normalisht burre gru, pas kanë përfaqësuar me të vërtet hajnat. Dhe jo vetëm me burre gru, po kanë krijuar edhe një parti, e cila sigurisht funksionode mi bazën e dy drejtuesve të partisë, po njëri të tjetrit. Se sigurisht kur u bë njëri president, tjetra u bë kryetare partie, dhe tashi duke dashur të losin lojën e ndarjes përpara spakut, ose përpara drejtësisë të vërtet, bëjnë edhe akuzuesit e njëri tjetrit, në të vërtetë janë bashkëfajtorë, bashklindës të një partie, e cila është parti hajnash. Sigurisht në teoritë edhe praktikat e dy drejtuesve të saj, jo të gjithë antarët e saj, sigurisht, po në përgjithësi, përfaqësuese e numër një e një vjedhurie, e një korrupsioni i cili sigurisht i ndau në përgjithësi të gjithë
ato parime politike, ideale politike, nga realiteti të cili kërkonte shoqëria. Shoqëria kërkonte në përgjithësi një realitet i cili t'i afrohej Evropës, të kontrollonte institucionet, të mos lejonte abuzimin mbi fondet publike dhe mos lejonte që të korruptohej deri në këtë pikë. E kam fjalën për një shoqëri e cila kishte një farë shkollimi dhe kishte një domen të logjikës arsyetuese për mi demokracinë. Nuk e kam fjalën për lumpen proletariatin i cili as nuk di, as nuk do demokraci, mbi të shpërdoron lirinë. Kishte mësuar me regjim të rrahin gjithë ditën, ashtu më merr vesh, dhe njëkohësisht shan, por pastaj të gjithë ato që ka shari lpin edhe i herë për të bërë po të njëjtat veprime. Në këtë mes, kjo dyshe ka treguar që realisht politika është dyshe par excellence, ka realizuar atë që në politikë konsiderohet si më thënë faktori numër një i të keqes, dhe që është sigurisht në kohën e sotme demokraci, korrupsioni, bashkimi i rrugës, i të keqes në rrugë, i të keqes në atë që konsiderohet veprim rrugaqëror, por njëkohësisht edhe rrugaqëror i themi ne, rrugaq, hajnash, që nuk mund të jetoj dot me djersën e ballit vet. Ktu shkon puna deri në fund. Dhe pikërisht për këtë u ngritën disa institucione, disa kontrole, disa organizma, si ajo ILKTPTK-ja, ashtu edhe kontrollet e brendshme, dhe nuk bën asgjë. Nuk bën asgjë sepse janë ato në frym. E kam përsëritur edhe herë tjera, mua më kanë marrë nën kontroll ata ILKTPTK, një vjetë mas i kisha lënë detyren e një drejtori që një duhet përgjigjesh në këtë formë. Dhe sigurisht, dore i pasër se normalisht s'kisha pse të vidhja, nuk jam suar të vidhja asnjëherë, dhe një kohësisht s'kishin qatë thonin. Por morën kontrol mua duke lejuar të mos meren kontrol këta që kishin vila nga 500 njerë. Morën kontrol mua që jam një dhomë i guzhin, mi përharronin këta që kishin 500 njerë. A qëfar mund të them këtyre të shimë? Këtyre tipave, këta janë, si pas me, thjeshtë edhe për burgë. Unë bërgjësi kam bërë një punë të mirë, se i kam regjistruar gjithë bisedën time. Se e dhja që mund të ndodhë edhe në i budalek. Me gjithë, më kujtohet edhe kam qeshme të madhe, se më thoshin pëse të kanë tepruar 500.000 legët e rogës gruas në 5 janar të ati viti që isha. Kanë kaluar, vidi, mund kënë kaluar 10 vjetë. Pa, 10 vjetë. Ju bënde përshtypje që kanë tepruar 500.000 lek në arkë kursimit, po kishën tepruar 500.000 lek ati ku futen rogat në bankë. Dhe sigurisht nuk dinin të kursenin momentin e tyre psikologjik, arrogant dhe idiot, të plot, po dhe të korruptuar, për dikë tjetër që i dilte te për një vilë 500.000 eroshe, një të i dilte tepër edhe një vilë tjetër 500.000 euro, që me i dilte edhe një tokë e cila kushton dhe 1 milion euro, edhe një vilë e madhe në lalë, si kushton dhe 3 milion, 4 milion, nuk e di unë sa mund të kushton dhe. Po sigurisht nuk kushton 100.000 lek. As 500.000 lek që kishin tepruar në bankën, as time njo, se mos më kishin tepruar lek, po të bashkëshorët e stime, dhe që sigurisht atyri ju bënd të përshtypje, ore, si të kanë tepruar këta? Me qa ke jetuar ti kur t'ka të pruar një rogë? Ashtë fantastike. Të tilë njerës që kërkojnë rogën, pëse se kam prishur unë, një rogë 500.000 lekëshe, ka saj kohë, dhe nuk shojnë, nuk kërkojnë logari për miliona e miliarda të vjedhura, një shoqirje dhe i populli, janë edhe më të këqi, se sa ata që po shkojnë sot, njerë jeshtë në burgë, të jetra është po thuajnë burgë dhe ajo në kërkim, sepse i kanë lejuar me si frikën e tyre, si me dëshirën e tyre, si me marveshin e tyre, që të pasurohen. Është një institucion për të shkrirë, është një institucion për të vendosur edhe i për para gjyqit edhe drejtsis. Në të vërtet, kjo imja nuk është mlefe, nuk është dëshirë për dënuar, por është për të treguar që shiko se për të bërë këta kështu, me këto vilat, kanë ndihmuar edhe institucionet e shtetit, të super korruptuara dhe të super të përdoruna për keqë, për grabitje. Nuk është qështje vetëm i pasurimi të këtyre dy personave, nuk e kanë fajnë vetëm i Lirmeta me Krymadhe. Është një shteti tilë që i ka vepruar në mënyrë të tilë. është një shoqëri që i ka të liruar në mënyrë të tilë, janë institucione të korruptuara, njësoj si këta,
që i kanë parë, kanë kërkuar 500.000 lekëshin e bankës time, dhe nuk kanë pa viden 500.000 euroshe të ati cili i ka vendosur në punë, ose edhe mund t'i friksonte, ose mund t'i rikatonte, ose edhe mund t'i urdhronte. I tillë shteti formuar në këtë lloj mënyre është gjithmonë një shtet i keq, është një shtet kundra qytetarit vet, kundra njerëzve të nërshëm, sidomos kundra njerëzve të nërshëm, ata që kishin mend që të punonin në shtet, kishin ideal, i kanë përzën nga zyra, nuk i pranojnë nga zyra, sepse sigurisht ju bëhen pengesë. Dhe një shtet i tillë, sigurisht nuk ka pse të ketë as respektin tim, as respektin e shumicës shoqërisë.